Gjykata Kushtetuese ka zbardhur vendimin e arsyetuar të datës 30 qershor, kurrëzoi kuvendin e Shqipërisë duke shfuqizuar një nen të kodit zgjedhor, sipas të cilit të preferuarit e kryetarit të partisë kishin më shumë shanse të bëheshin deputet, ndërsa të tjerët duhet të thyenin atë që u quajt herës. Sipas gjykatës, pika 3 e nenit 163 të kodit zgjedhor në disa zona zgjedhore me numër të vogël zgjedhësish ose me numër të ulët të mandateve, e zhndoron votën para pëlqyese në të drejtë iluzore, pasi cënon thelbin e së drejtës për të zgjedhur. Vendimi i gjykatës erdhi pas një padije të bërë nga Astrid Patozi dhe Muslim Urrizi për shfuqizuar nenin që shpërndan mandatet e deputetëve sipas logjikës së Hersit. Gjyqtari Altin Binaj ka qenë kundër shumicës duke deklaruar në vendimin e arsyetuar se kriteri i proporcionalitetit nuk rezulton i cënuar dhe prandaj duhet ishte vendosur rrëzimi i kërkesës. Sidoqoftë, kushtetuesja ka kërkuar rishqyrtimin e Hersit pasi mekanizmi është disproporcional. Sipas këtij vendimi, kandidatit nuk do t'i duhen më 10.000 vota për të thyer Hersin dhe se do të vendoset një prag i ri. Me shfuqizimin e këtij neni nga kodi zgjedhor, në të ardhmen deputeti që fiton numër më të madh votash futet në parlament pavarësisht të renditjes. Pra, lista bëhet tërësisht të hapur. Megjithatë, pas arsyetimit nga gjykata kushtetuese, pritet të shihet se si do t'imponohet kuvendi për të korrigjuar këtë ligj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.